I nderuar Zoti Gjek Markaj, Atze Flumi thoshte se me fundin e mbram të jetës nuk ka të drejt me utal kurkush. Dhe udhëheqësi juaj nga halli, sigurisht e ka të drejtën për të utal me fundin e mbram të jetës ti. Por ju lutem ju, në këtë foltore dhe kudo tjetër, mos utalni me fundin e mbram të jetës ti. Dhe sa për Shkodrën, të falenderoj shumë për të gjitha ato që rendite, fakti që na ndjek këmbë pas këmbë për çdo vepër është shumë inkurajuese, dhe sa i takon Shkodrës, të jeni të sigurt se të gjitha ato mrekullitë saj që ju i përmendët këtu, do dalin në dritën e një zhvillimi të ri, turistik, ekonomik, historik, për ta bërë Shkodrën qendrën e rajonit. Faleminderit shumë.